Masat e marra në inspektimin, evidentimin dhe procedimin e rasteve dhe formave të korrupsionit vijojnë në mënyrë intensive nga task forca antikorrupsion, policia e shtetit dhe organet lizbatuse në fushën e sigurisë, të cilat në bashkëpunim edhe me prokurorin kanë dhënë rezultatet e duhura në luftën kundër korrupsionit në rastet e ndjekura gjatë kësaj jave. Nisur nga ankesat dhe denoncimet e qytetarëve të ndryshëm, task forca antikorrupsion ka realizuar kontrole të detajuara në disa institucione, si Inspektoratin Qendror Shtetëror të Punës dhe Shërbimeve Shoqërore. Task forca antikorrupsion në raportet përfundimtare ka rekomanduar 24 masa disiplinore për punonjësit e këtyre institucioneve, prej të cilat 9 prej tyre janë shkarkime nga puna. Task forca antikorrupsion ka kryer kallëzimet penale për personat përgjegjës. Në të njëjtën kohë, institucionet lizbatuese për sigurinë kanë vijuar me përpikmëri ndjekjen, evidentimin dhe procedimin e rasteve të korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës. Nga strukturat e policisë së shtetit janë evidentuar 21 vepra penale në fushën e korrupsionit me 27 autor të proceduar penalisht, nga të cilët 4 të arrestuar apo të ndaluar dhe 23 të proceduar në gjendje të lirë. Shërbimi i kontrollit të brendshëm në sistemin e burgjeve pranë Ministrit të Drejtësisë ka proceduar penalisht në prokurori 2 punonjës pranë IEVP-s Vlorë për veprën penale shpërdorimi detyrës, si dhe ka rekomanduar marrjen e masave administrative për 20 punonjës të tjerë në burgjet e Vaçarit, Lezhës, Fierit dhe Sarandës. I gjithë mekanizmi antikorrupsion që kemi ndërtuar në bashkëpunim të ngushtë me strukturat e tjera lizbatuese nuk do të ndërpres për asnjë çast aktivitetin e tij në funksion të kësaj sfide vendimtare për shtetin ligjor, por dhe për procesin e integrimit evropian të vendit. Më lejoni ta mbyll këtë raportim javor të rezultateve të luftës antikorrupsion, duke falendëruar të gjithë qytetarët që janë bërë pjesë e kësaj lufte përmes platformës së bashkëqeverisjes Shqipëria që duam .al, si dhe të gjitha mediat që me denoncimet e tyre kanë ndihmuar në identifikimin dhe vënien për para përgjegjësisë të çdo nëpunësi të administratës që dyshohet se ka kryer vepra korruptive apo që ka abuzuar me detyrën.